10 janar, stadiumi i ri në krye qyteti Air Albania do të kthehet në një arenë për bamirësi, ashtu siç ishte folur më parë në këtë ditë do të zhvillohen ndeshje me syjeve historik të kombëtareve të Shqipërisë, lojtarve grek që fituan Europianin në vitin 2004, Turqisë së vitit 2002 që arriti deri në gjysmëfinale dhe lojtarve të Italisë që në vitin 2006 fituan botërorin. Të gjitha të ardhurat nga biletat e shitura do të shkojnë për të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit. Në këtë organizim të bërë nga sindikata e futbolistëve do të performojnë edhe artistë muzikës shqiptare. Lajmin e ka konfirmuar edhe Federata Shqiptare e Futbollit, e cila në faqen e saj zyrtare shkruan: Yjet historik të kombëtarëve të Shqipërisë, Italisë, Greqisë dhe Turqisë do të zbresin në fushën e Air Albania Stadium më datë 10 janar. Ky festival i futbollit me emrat e njohur të katër kombëtarëve siç janë Zambrota e Perrota, kampion të botës në vitin 2006, apo Hasan Saç, i cili ishte një nga liderët e Turqisë në botërorin e vitit 2002, ku rëndit në vendin e tretë si dhe fshinjët grek, të cilët fituan kampionatin evropian në vitin 2004 në ndirigjimin e Karagunis, synon krijimin e një tradite të tillë në futbollin shqiptar për të afruar sportdashësit me emrat e mëdhenj të futbollit ton dhe atij ndërkombëtar. Të gjithë të ardhurat e siguruar nga shitja e biletave të ndeshjes do të shkojnë për familjet e prekura nga tërmeti i 26 nëntorit. Ky turne organizohet nga sindikata e futbollit me mbështetjen e plot të Federatës Shqiptare të Futbollit. Federata ndërkohë është zotuar të ndërtojë të paktën 3 shtëpi të rënuara nga tërmeti ose më shumë në varësi të fondeve të mbledhura.